Ethet e provimeve të maturës kanë nisur. Vetëm pak minuta për para njësjes së para provimit të parë, a i në gjuhën e huaj, Report Televizion shkoi në gjimnazin Sami Frashëri në Tiranë. Meida, Mateo dhe Dimitra, tre maturantët ekselent, na tregojnë në të njëjtën kohë për sigurinë e bazuar mbi njohuritë të marra, aq edhe frikërat dhe emocionet. Kemi mësuar dhe ndihem e sigurt, sidoqoftë prej emocionit ose stresit në nivele shumë të vogla. Mund të ndodhë në një gabim, ndoshta në gjendën e matematikës, gabim nxitimi, ose në gjuhën e tërësive që është pak subjektive si gjë. Emocionet janë pranishme në çdo provim, megjithatë jemi munduar që ta përballojmë sa më mirë duke studiuar sa më shumë. Nisur nga lëndët në të cilat kanë prirje, ata tregojnë synimet e tyre. Meida e shikon veten më shumë tek mjekësia, e Dimitra tek arkitektura. Pse ke zgjedhur pikërisht mjekësinë? Nuk e kam zgjedhur tamam akoma, sepse jam akoma në vëdyshje. Thjesht di që biologjinë dhe kimin i kam pasion si lëndë. Mund të arrij sukses në këtë tek. Po, mësuesit na kanë orientuar, gjithashtu duke qenë se ne studiojmë edhe bëm një lëndë ekonomi, ajo na ka orientuar goxha se çfarë kërkon tregu i punës në Shqipëri, por jo vetëm. Në fakt, zgjedhja ime më shumë si stazhe më përpara ja atribuohet dëshirës time. Mateo synon IT-n, ka punuar shumë në fizik dhe do të guxoj, duke vendosur që lënda me zgjedhje të jetë pikërisht fizika, e klasifikuar si një ndër provimet më të vështira. Provimet e maturës do të nisin më 1 qershor dhe do të përfundojnë në 19 qershor. Këtë vit do të zhvillohen në salla të mëdha dhe do të monitorohet me kamera. Maturantët, nëse do të konstatojnë se një pyetje i është vlerësuar gabim, do të kenë mundësi të kërkojnë rivlerësimin e tezës.